ky është bllokimi i fundit. Bashkisë Tiranës i është shpallur luftë politike. Kështu e ka quajtur kryebashkiaku Lulzim Basha, urdhrin e Inuk për të mos lejuar vazhdimin e punimeve në bulevardin e ri, megjithse gjykata administrative e ka cilësuar të paligjshëm këtë veprim. Por kujt i vlen kjo? I vlen vetëm atyre që nuk kanë ofertë për qytetarët e Tiranës, nuk kanë ofertë për qytetarët e Shqipërisë. I vlen atyre që s'kan asnjë punë për të treguar, dhe që xhelozohen me punët e tjera të mira që po kryen. Ju vlen atyre që nuk kanë ofertë për vendin. Qytetarët kërkojnë punë. Edi Rama po shkatron vendin e punës, nuk po kryon treja. Qytetarët duan qetësi, Edi Rama kryon konflikt të përditshëm në parlament dhe jashtë parlamentit. Qytetarët duan siguri, Edi Rama thot kriminalët vrasin njëri tjetrin. Qytetarët duan mirëqenie, Edi Rama rrit taksa dhe bëhet gati të vesh taksa të tjera mbi qytetarët. Dhe kur ke këtë bilanc zero, normalisht që i vërsulesh punës së të tjerëve, sepse është hal në syrin tënd. Po i kthe një përgjigje e kryeministrit, por këtë thotë se nuk po e bën as në emër të tij dhe as në emër të Partisë Demokratike, por në emër të qytetarëve të Tiranës. Hiq dorë nga bllokimi dhe lufta politike kundër Bashkisë Tiranës. Po lufton qytetarët e këtij qyteti. Po lufton mirëqenien e tyre. Po lufton veprat që ju shërbejnë atyre. Hiq dorë sa nuk është dhon. Përndryshe, qytetarët e Tiranës, qytetarët e gjithë Shqipërisë do din fare mirë të t'japin atë që meriton. Njeriu që nuk i shërben qytetarëve, njeriu që merr peng të ardhmën e qytetarëve, njeriu që përpiqet çdo ditë për interesat ngushta personale të marr peng fatin, mirëqenien e qytetarëve, do ta ketë përgjigjen e qytetarëve. Si qytetar i parë i Tiranës, apelin kryeministrit ia drejtoi nga rruga e Kokonozëve, një premtim i kahershëm i kryebashkiakut Rama, por që ndryshoi pamje vetëm pas 11 vjetësh. Pam për 11 vjet resh se si u rritë fëmijët tanë në shoqërinë e atij kanali famkeq këtu poshtë, në shoqërinë e baltës, të sëmundjeve, të minjve. Dhe sot jemi shumë të lumtur që ky kapitull ka përfunduar një herë e mirë. Tashmë duke investuar 79.4 milion lek, Bashkia e Tiranës i ka dhënë një standard të munguar kësaj rruge me gjatësi 790 metra linear. Ky segment lidh rrugën deri në topi deri në rrugën Maria Kraja në njësim bashkiake numër 3. Vjen mirë që pas më shumë se një dekade harrese, neglizhence, po pse jo edhe gënjeshtrash ndaj banorve, më në fund Bashkia e Tiranës ka marrë përgjegjësitë e saj para këtyre qytetarëve, para këtyre taksapaguesve dhe ju ka dhënë një infrastrukturë moderne dhe europiane në çdo parametër të saj, me trotuar, me kolektor, me fibër optike, me ndriçues modern dhe me gjelbrim mbi 150 fidan pemësh janë mbjellur. Të tretën herë ishte këtu për ta inauguruar. Të katërtën kryebashkiaku tha se do të vi për të shijuar një kafe në lokalet e zonës. Këtë ja premtoi banorëve të lagjes.